sot që flasim në uh, vitin e radhës, në ditën e radhës ndërkomtare të luftës kunder kancerit fëmive, ja kemi dalënet të shtojmë prezencën e psikologve në pavion, po qofte dhe uh, në support gjithë kohës që nuk janë në pavion, si për prindrit, si për mjekët edhe uh, stafin mjekësor dhe mbitë gjitha për fëmijët, Kanata ja rata të mbuluar sot me psikolog doktor. Unë jam e kënaqur, por është ndua më shumë. Pse? Sepse nuk e kam të returne ose dy turne Unë Kam një psikolog në pavion, te për të përkushtuar dhe profesionist. Po idealja do ishte ti të ishte aty në çdo rreth që përpiqet dhe përpiqemi shumë me donacionet të ndryshme, ka sensibilitet shumë të rritur dhe në njerës, që kemi bërë atë dhomën tonë të lodrave që e kemi modeste, po me një projekt për shume prap do ta zgjmadhim, do ta zgjerojmë, do ta do të bëjmë të atil që fëmija të mund të të ndjehet mirë, edhe pse është në spital, të ndjehet pak atë mungesën e lodrave të shtëpisë. Të mos e unë basi Të ketë një lojë, sa do pak kontinuiteti me jetën e më pashme. Që mund të ketë prindër që mund të jenë duke në ndjekur rastësirë, dhe mund të kenë fatin, nuk do doja thoja fatin e kesh, nuk do doja ta cilsoja si të tilë, që të jenë përbalur këto kohë me një diagnost të tilë për fëmijët e tyre. Dhe si që kush do t'a mendonte, të, qofte edhe për shkak të mentalitetit, kur të gjithë fjallën kancer, të gjithë mendojmë më të keqen, të gjithë mendojmë ditën e fundit, duke haruar mundësit e mdhaj që janë të mbjetesës dhe uh, mundësi që i vërtetojnë edhe shifrat. Qëfar do t'i thoja? Pse, Shma, unë, pse dhe si të mundës me ndojë për më të keqen e mundëshma? Faktikisht të them shpeshe për inderve, është shumë, duke shumë e trisht dhe shumë tuar dhe makabre që kur flasë me një prindet të ti themë dhe shifra, sepse një prind do që fmijet i të jetoj. Do të di jetoj, vetëm për fmijen e ti, në atë moment. Uh, por, jemi shumë herë të detyruar, dhe prandaj u thash është pjesa me vështirë që tja themi gjërat pak dal nga dal, por uh, tja themi ashtu si shqëndrojnë faktikisht prindit, sepse si shtat juve sot globalizimi ka bërë që ku janë të zbet, njerëzit, njërzit, lëvizjet e ndërsel të janë taj shumë edhe njerëzit kërkojnë dhe për te i kufive dhe në vëndë më të gjithuar. Gjithmonë, pa Nuk e mbajmë do të siper, të mos thënit të vërtetën prindit. Dhe detyrojmë në njërë të them shprejt këtila, ja që fëmija jotë me këtë mundi që ka 80% do jetoj, mbasim, të mos, jetoj, 20% mund të mbasim, por ne do të anisim këtë luft, duke me nduar që këtë ne do i një 80%. Dhe në qofë se ne do të anisim me këtë optimizm, do në shkojnë gjëra të mirë. është shumë e vështirë të ja kërkosh një prindi këtë. Java e parë është gjithmonë e vështirë, por kur prindi fillon dhe vërë e ndryshimin e fmië dhe fillon të, të, të shpresoj, të kapet me anën të me, elem, identjus, me elementet pozitiv. Do të jetoj, si shëndodhë në shumisën e rasteve, si shëndodhë në shumisën. Kemi disa, disa lojnë o plazish që akoma të theminat të rishtojnë, jo vetëm ne, për gjithë botën, si që janë për shumë osteosarkoma, o sarkoma, të Dërsa ka të tjera, janë më të ralla këto, besoj? Fatë mirësisht janë më të ralla, por mortalitet imbetet i lartë në, në to, por këto që janë më të shpeshta, ta leucemit, linfoma, veshkave, ne nashkojnë Ndo më thëni nisim vërtet me atë Me optimizmi që sepse, të shkime, të suksesit. Sepse përqindjen më të lartë, i kemi mirë, i kemi mirë. Falë zotit.